to radi Hristo samo zašto i kako ni cijeli znači, včera ne izglasate. Ja ne možem da mi držam sjednica i vaši od predlog da vam dam na glasa. Šilego, cijela javnost ja manipulirate sa 20 ili... Me këtë atmosferë mbylli punën për sot Komisioni Anketues për skandalin e përgjimeve, VMRO të PMNE dhe LSDM vazhdojnë të mos gjejnë gjuhë të përbashkët për punën e komisionit edhe pse kanë votuar program të përbashkët, ndërsa bëjnë edhe interpretime të ndryshme të rregullores. Mos paraqitja e Martin Protogjerit dhe Zoran Stavrevskit ka nervozuar përfaqësuesit e LSDM-s, të cilët kërkuan që pika e rendit të ditës për të dëgjuar dëshmitarët të vazhdojë. Ndërkohë nga VMRO dhe PMNE kanë propozuar që në mungesë të dëshmitarëve, komisioni të caktojë agjendën e vizitës së institucioneve të involvuara në skandalin e përgjimeve. Edhe në pauzën prej rreth gjysmëore, VMRO dhe PMNE dhe LSDM nuk gjetën gjuhë të përbashkët. Për këtë arsye, kryetari i komisionit Petre Shilegov e anuloi seancën dhe e ricaktoi për nesër. Në pajtueshmëri me rregulloren, nesër presim të mbajmë seancë ose të bëjmë përpjekje për seancë për të dëgjuar Sašu Mijallkovin, të hënën Gordan Ankulovskën. Në pajtueshmëri me rregulloren, do të ndjekim kërkesën e VMRO të PMNE-s që të dëgjohet Nikola Gruevski të hënën. Komisioni anketues do të mbajë mbledhje gjithmonë publikisht në mënyrë transparente dhe në prezencë të opinionit. Sipas Pavle Sasdov nga VMRO të PMNE, kryetari Petre Shilegov ka shkelur rregulloren për punë, pasi nuk e merr parasysh kërkesën e tyre që t'u kërkojë institucioneve të involvuara në përgjime raporte zyrtare për këtë çështje, në bazë të cilave do t'u parashtrohen pyetjet dëshmitarëve. Согласно деловникот кој што заеднички го имаме донесено, ВМРО ДПМНЕ. Не пајдошмори ме регулорен që bashkërisht e kemi miratuar, ВМРО ДПМНЕ, ЛСДМ, БДИ, ПДШ dhe deputet ja pavarur në këtë komision. Është parashikuar që listat e dëshmitarëve që janë dorëzuar në afatin e caktuar, dëgjimi të fillojë me dëshmitarin e parë në atë listë. Nëse kryeministri Nikola Gruevski nuk i drejtoi komisionit dhe nuk jepte propozim për datë kur të dëgjohet, ne mund të konstatonim se nuk do të vinte dhe do të kalonim në dëshmitar të tjerë. Por, ai e njoftoi komisionin se do të marrë pjesë më 14 vjetor. Nga VMRO dhe PMNE, thanë se në seancën e caktuar për nesër nuk do të marrin pjesë, pasi do të vazhdojnë me qëndrimin e tyre që komisioni të vazhdojë me punë të hënën për të dëgjuar dëshmitarin e parë Nikola Gruevski.